Ja ku jemi përsëri bashkë për të folur tani për një ndër disiplinat sportive me më shumë benefite dhe të mira për trupin ton. E kam fjalën për notin dhe kam kënaqësinë të kem në studio një ish notar, instruktor noti, Rilind Melani. Mirëdita, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Nuk e di nëse është një përshtypje imja, Rilind, apo është e vërtet që sikur duket se gjithnjë më shumë shqiptarët zgjedhin notin si një sport për jo vetëm për të konkuruar dhe për të bërë notar, po edhe për të ndenjur në formë, sidomos tek fëmijët e vegjël. Mm-hmm. Është e vërtet? Patjetër që po, dhe benefitet kur noti nis që në një moshë të hershme është goxha të mëdha, dhe por kjo nuk do të thotë që edhe moshat patjetër e tjera nuk edhe ato kanë benefitet e tyre në momentin që ata e nisin. Notin ndihmon në mbajtjen e trupit, por edhe të trurit në një balancë. Duke qenë se në nivel trupor noti ndihmon shumë në qarkullimin e gjakut. Aha. Dhe në nivel truror ndihmon shumë në ekspozimin ose daljen jashtë çfarëdo lloj mendimi të tepërt që individi mund të ketë akumuluar gjatë jetës së përditshme apo ndonjë lloj stresi që mund të ketë kaluar. Dhe kjo është një si lloj terapie shumë e mirë për individin i cili mund të ndihet shumë mirë dhe i ekuilibruar me gjendjen e tij emocionale. Kur them që zgjedhin fëmijët, prindrit pra për fëmijët e tyre, kam vënë re që zgjedhin sepse thonë që është noti që që është sporti që të vën në lëvizje të gjithë muskujt e trupit. Dhe sigurisht duke qenë se zhvillohet në ujë, nuk e bën me një peshë shumë të madhe, pra edhe rëndesa në muskuj është më e vogël se sa po të bësh një sport tjetër. Është e vërtet? Po, patjetër që po. Që të vijnë të gjithë muskujt në lëvizje do të thotë që trupi ka një lëvizje të akorduar. Dhe kjo ndihmon në lidhjen e muskujve të këqin, që do të thotë në zonat që personi mund ketë një problem të vogël ose mund ketë një problem të mbartur. Dhe kështu kjo e minimizon problemin, mund të themi edhe që e heq problemin për shkak se lidh muskujt e këqin tek zona që që individi mund të jetë i pavetdijshëm që mund ta ketë si problem. Në çfarë moshe mund të këshillohet ose të paktën nga eksperjenca jote këtu në vendin tonë, cila është mosha më e hershme dhe deri në çfarë moshe më të madhe mund të këshillohet të ushtrohet si aktivitet fizik? Noti nuk ka moshë si sport. Fëmijët mund vinë dhe nga mosha 3 deri lart, domethënë 3 deri në 6 vjeç është ajo mosha ku ne kujdesimi në ujë me fëmijët. Pastaj pas asaj moshë ata janë në gjendje ta menaxhojnë vet. Pastaj mund të shkojë nëse individi mund vitet 80 vjeç. Ashtu. Nuk ka ndonjë vetëm në rast se ai nuk ka mundësi të lëvizi për arsye të një problemi shumë të madh, por në rast se ai mund të lëvizi, ai edhe 80 vjeç mund të bëjë ushtrime notit të lehta. Duhet të kesh një përgatitje fizike paraprake për të përkushtuar notit? Jo, nuk është e thënë. Individi me atë gjendje fizike aktuale që është mund të fillojë notin pa problem. Dhe me ushtrimet që ne i japim, janë ushtrime të përshtatshme që ai në atë moment që e nis notimin e ka rezultatin brenda një jave, brenda dy javësh, është i sigurt. Fillon të dallosh menjëherë, cilat janë benefitet e parë ose të mirat e parë që fillon të ndjesh? Ndihet më energjik, më aktiv. Nuk çdo gjë që bën nuk ndjen lodhje. Për punët e përditshme që individi mund të ketë. Gjendja mentale është e hapur në sensin që është i qartë edhe në mendim është shumë i qartë. Kjo sepse ndikon direkt në atë që i themi në teleksin truror në gjuhën më shkencore.
dhe oksigjenohet trurit. Mirë. Dhe me oksigjenimin e trurit, ai pastaj është shumë i lumtur edhe shumë i qartë në idetë e tij. Mm-hmm. Ti vetë ke zgjedhur notin si sport në moshë të re, të hershme, le të themi. Po, unë e kam nisur 14 vjeç. Mm-hmm. Edhe më i vogël unë e preferoja notin ku shkoja me pushime me familjen, lahesha gjithmonë në detë kështu, por nuk e pastaj më lindi ideja që të futesha në një ekip noti dhe kështu e nisa u adaptova shumë shpejt. Kishe tentuar sportet të tjera më parë? Jo, i parit e njëti direkt. Noti, po. Edhe pas adaptimit, kështu unë nisa rrugtimin pastaj, duke e ndjekur trajnimin e notit, 3 herë dhe i në 4 herë në javë, stër vitet regullt. Sa është koha optimale, 3 herë, 4 herë në javë, nëse do të bësh notar? Nëse do të bësh notar, minimum është 3 herë në javë. Po nëse do të ushtrosh notin për thjesht mirëmbajtje fizike, çfarë sugjerohet? 2 herë në javë. 2 herë në javë është e mjaftueshme? Jo, minimumi 2 herë në javë, maksimumi 3 herë në javë. Nëse individi ka mundësi, mund të vijë dhe më shumë. Më poshtë se 2 herë në javë, pastaj është vjen rezultati, po vjen me pak me vonesë. Po, jo se nuk ka rezultata edhe me njën e ja. Disa nga arsyet përse njerëzit zgjedhin notin, për të mësuar not për shembull, keni nga këta klientë? Po, që... po, vim për ta mësuar notin, kanë mundësi të vinë, i din dhe benefitet, janë të vedishen për benefitet që sjellë noti dhe duan ta mësojnë. Ka që vinë dhe për problemet të ndryshme që mund kenë, për shembull? Muskulore, kryesisht në pjesën e hidroterapisë, vinë këta që kanë probleme me kockat. Dhe këta kanë trajnim të ndryshëm, se hidroterapia ka ushtrime pak më specifike se sa noti i lirë, që bëhet në pishinë. Edhe hidroterapia në pishinë bëhet, por ka disa ushtrime më specifike. Nuk bëhet not, thjesht brenda aty ku je bën disa lëvizje për fleksibilitetin e kockës, që kocka të fitoj fleksibilitetin e dur. Dhe gjithmonë janë të kënaqur me... Pa përdoret edhe për persona që nuk kanë probleme të diagnostifikuara me kockat apo muskujt, hidroterapia? Hidroterapia... A funksionon si të shkosh në palestër për shembull? Nëse personi ka marrë një orientim, ka bërë një skaner për shembull dhe shikoi se kjo zonë, doktori më përherët i ka thënë. Jo, për çejf. Pra unë nuk dua të mësoj not, po do doja që ato ushtrime që bëjnë palestër ti bëj në ujë. Po. Funksionon edhe kështu. Kjo, po. Kjo është hidroterapia, një nga degëzimet e hidroterapisë. Ka ushtrime specifike që bëhen në ujë. Gjithmonë peshat ka pesha që meren, po janë, si më thënë, shumë të leta dhe noti ndryshe nga sportet e tjera nuk i ushtron pesh kockës. Dhe më thënë, çdo sport ka pjesën e vet, ka të mirat e veta, por është, noti është i vetmi sport që nuk ushtron pesh të kocka. Ti merë benefitet e notit pa ushtru pesh të kocka. Është i vetmi sport. Për shkak se nuk rëndon kocka ose trupi kur ti je në aktivitet fizik nuk rëndon as në tokë, as në të kushtimet që bëhen. Të bie pesha e trupit duke qëndruar në ujë dhe cila është grup mosha që frekuenton më shumë të paktën kompleksin ku ti? Po, janë grup moshat 10 deri, domethënë 10-20 vjeç. 10-20 vjeç, kjo është. Të vegjël ka pastaj, edhe këta janë diku 3 edhe lart, por mosha 10 deri në 20 vjeç janë këta që janë edhe në ekipe, por janë edhe individual, not të lirë. Në çfarë janë katër disiplina të... Po, noti ka katër disiplina, është stili lirë ose kroli që i thënë, ne është shpina. Është noti bretkos edhe delfini. Kush vjen për të mësuar not i kalon të katërta këto? Jo, nuk është apo zgjedh njërën, si e kupton pastaj? Ne e shikojmë sportistin në ujë ose individin edhe aty ku ai e jep rezultatin, aty ku ne shikojmë që trupi është i shtrirë, aty ku duhet, kthesat janë të sakta, zhytjet, daljet janë në koordinim me teknikën e stilit. Atëherë ne shikojmë që ky individ. Për shembull, një
individ që është më i përshtatshëm për krol sesa për bretkos, për bretkos sesa për delfin. Cila çfarë lloj specifikash ka? Për shembull, nëse duke qenë se noti i bretkosës bazohet 70% tek fuqia e këmbëve dhe 30% tek fuqia e krave. Dhe kur ne shikojmë këto individet të cilët ajo është vetë nga konstrukti dhe nga metabolizmi pasaj që individi këmbët i ka më të fuqishme sesa krahët gjatë kohës që ai noton. Plus dhe krahët normalisht duhet kem balancën sipas teknikës. Atëherë ai i sugjerojmë që juve që individit të stërvitet i japim ushqime specifike për bretkosë. Po kroli? Kroli është 50 me 50. 50 krahët, 50 këmbët. Edhe kroli ne shikojmë nëse ai e ka shtrirjen e duhur, i ka krahët aty ku duhet. Pastaj normalisht gjëra të vogla neve ja rregullojmë në rast se ai mund të ketë në një edhe kështu. Po delfini do të bëhet për të katërt. Patjetër, delfini është 70% krahët, 30% këmbët, sepse është hapja është gjithë domethënë nga busi dhe lara. Ai ka një shtytje me shpatullë dhe me krah përpara dhe normalisht aty është gjithë fuqia. Edhe këmbët kanë pjesën që është 30%. Kurse shpina është 60% krahët, 40% këmbët. Që është sili prapa. Ama nëse një individ do donte të zhvillonte, supozojmë, njërën pjesë të trupit, pra pjesën sipër më shumë se sa pjesën poshtë, duhet bëjë të kundërtën e kjo zhvillohet vetvetiu, okay. Domethënë nuk është se sepse teknika e notimit bazohet edhe tek struktura trupore që ka individi, është vetvetiu trupi rregullohet pastaj, është vetë muskuli që shkon aty ku duhet. Sepse është sporti i tillë. Uji domethënë ka këtë që po, tani keni pasur njerëz që kanë frikë nga uji dhe si i ndihmoni që ta fitojnë këtë frikë me veten që pastaj të mund të mësoj notin apo të bëhen edhe notar? Ka ushtrime specifike, ata që e kanë frikuin e gjithmonë i vendosim një brez një. Që dhe brezi është ai që bën të mundur që i të ri mbi ujë që mos të krijojë atë panikun që dhe kështu më pas janë disa duke e pasur brezin ai japim disa ushtrime kryesisht fillimisht për lëvizjen e krahëve. Pastaj për lëvizjen e këmbëve dhe kështu ai me kalimin e kohës duke ardhur pas 3-4 seancash i hiqet brezi dhe ai automatikisht noton një çështje. Është aftë të qëndrojë në ujë vetë. Po këto problemet me frymarrjen, se kapaciteti mushkërive, po, është dhe kapaciteti, ndikon edhe tek sportisti kapaciteti i mushkërive shumë, se ka notar që kanë kapacitet mushkëri, kanë që nuk e kanë shumë. Tani, çështja e frymarrjes, edhe çështja e frymarrjes mësohet ajo? Mësohet. Zgjidhet me ushtrime, ka ushtrime specifike për frymarrjen. Dhe këto janë nuk kanë mësohen nga të gjithë grup moshat. Nuk është se thënë që ta mësoj vetëm notari ose edhe një person tjetër që në çdo lloj moshe që tjetër i mëson teknikat e frymarrjes. Bukur. Nuk kanë domethënë ndonjë. Unë për shumë kam pas rasti që më kanë ardhur po para disa vitesh një vajzë që kishte pak probleme me frymarrjen, një problem të tillë dhe me disa ushtrime specifike që unë i dhash për frymarrjen, ajo e zgjidhi për dy javë dhe sot tek se ditë është në rregull me frymarrjen. Mund të na thuash ndonjë përpara se të ndahemi, se po vjen edhe vera dhe mund të përmirësojmë performancën tonë në plazh. Çfarë mund të bëjmë për shembull për të fituar pak më shumë vetbesim në ujë ose gjatë notit? Çfarë ushtrime janë? Përmirësuar gjithmonë lëvizja e krave dhe lëvizja e këmbëve duhet të jetë e koordinuar, harmonizuar ose të koordinuar. Dhe duhet më duket se u dashka studim aty. Po, pa ushtrime në një kurs noti, jo se nuk individi mund ta mësoj dhe individuale, do mund të qëndrojmë mbi ujë dhe mund të heci. Pa. Por për të koordinuar pasaj dhe për të pasur dhe më shumë kënaqësi me veten e tij në gjatë notimit, kursi notit është i nevojshëm. Ai është i nevojshëm. Mirë, besoj që kemi dhënë disa arsye të mira për gjithë ata që duan të nisin një aktivitet fizik apo që kanë fëmijët e tyre që do donin t'i çonin në një kurs noti apo në një aktivitet sportiv. Falenderoj shumë që isha me ne Erilin, kënaqësi, të rekomandoj. Kënaqësi për mua, faleminderit. Edhe
të dhënat i keni, zgjedhjen mund ta bëni ju. Do të shkëputemi vetëm për pak publicitet për të rikthyer më njëherë në program.